Shqipëria rezulton ndër vendet me rrezikshmëri të lartë përsa i përket viktimave të shkaktuara nga aksidentet rrugore. Sipas të dhënave të Instat, Shqipëria renditet ndër vendet me numër të lartë të vdekjeve nga aksidentet në rrugë, në raport me popullsinë. Në raportin e publikuar për vitin 2017, nga aksidentet ka patur 78 viktima për 1 milion banor, nga 50 që është mesatarja e Bashkimit Evropian sipas Eurostat. Kjo është një ndër shifrat më të larta të regjistruara në Europë. Përgjatë 2017-s janë regjistruar 222 aksidente rrugore në Shqipëri, 173 prej të cilave janë shkaktuar nga sjellja e drejtuesit të mjetit. Në raport vihet re se vendet e rajonit kryesojnë renditjen për numrin më të lartë të vdekjeve të shkaktuara nga aksidentet në rrugë, ku në vend të parë renditet Bosnjë-Hercegovina me 157 vdekje për 1 milion banor, pasuar nga Malizi në vendin e dytë me 107 vdekje. Ndërsa ndër vendet anëtare të Bashkimit Evropian, numrin më të lartë të vdekjeve nga aksidentet rrugore e ka Rumania dhe Bullgaria, me përkasish 99 vdekje për 1 milion banor. Në të gjithë Bashkimin Evropian, gjatë vitit 2017 u regjistruan rreth 25.000 aksidente, mesatarisht 50 aksidente me pasoj vdekjen për 1 milion banor.